të kishin një prononcim të soj edhe incizonin, do më thonë, për raportu, qysh 2012-ën, them të vërtetën, kur thash se për gjithë neve ishte një shok i vërtet, ishte edhe besa edhe për Tunin, edhe për te, për Majlindën, po se po, edhe për gjithë neve, mirë po, ajo të i kalu... Shërbe dhe si shambull, që pastaj... Po, këtu drini është ajo kriza e sportistëve, do më thonë, nëse humbin këto raste, atëherë morali të në fillon të lëkundet edhe binë. Do më thonë, ngritja e Majlindës prej një humbje aqë të madhe, do më thonë, me një dalim aqë të madhe, drejt një suksesi që ka rritë, të regon për vetë moralin i cili është ndërtu të ajo edhe të vetë shkolla e dritën kukës që ka transmitu të nëzansit e vetë. Do më thonë, morali është në bitë gjitha në sportet luftarake shumë i rëndësishëm. Pas asaj kemi pasën që në 2016 me një formë është hakmarë, dhe me thonë, kësaj Mongolijës që e ka mund, e ka këthuj borzin, edhe drejt me thonë, përfacimi Majlindës ka te kalu qysh prej paracitjeve të sajt para nivelin sportiv. Dhe me thonë, paracitja e saj ka te kalu atë shkëlqimin sportiv, impresionin sportiv, mirë po ka qenë një farë, signali dhe më thënë që është dërgu në përgjithësi edhe arenës në dërkomtare dhe vendeve që nga ka një ufë, që nga ka përkra dhe gjithë, që shembulli jonë nuk ka shku huq i gjitha e angazhimi i tëre që kanë bu në shtanë rastet caktu në presadone për me nga pranu në dërkomtare. Këtë më lidhë dhe kur jemi të vendet që nga ka përkra dhe me qëfar njeri kem të bëjmë si Majlinda Kelimendi, të regon një deklarate zëvendës presidentit Amerikan Joe Biden i vitin 2016, është presidenti aktual i Shqipëave, i cili kështë të thëmë me keni bërë të ndihem si hero para një pave të mi, pasi që me keni siel Majlindën në aeroportin e Prishtinës. Dhe bëhëm presidenti aktual i Shtetet dhe të Bashkuara të Amerikës, unë dje krenar, se ka taku një ikon. E kemi këtu dhe një desa i rësia tabletin me led e përmenda qështjen e titullit të legendës. Pra është Komiteti Olimpik në dërkomtar që e pat publiku këtë artikullin në ka, do tëtë, para 14 orë, koha kur Majlinda ishte bëreditur se do t'i apë fund karierës si gjudiste, dhe është Komiteti Olimpik në dërkomtar që thëtë se Olimpik Judo Legend Majlinda Kelimendi announces retirement, dhe më thonë, e qënë legjend të gjudës Komiteti Olimpik në tërkomtare. Legjend të gjudës olimpike, dhe më thonë, nivelli maj lartë i gjudës botëror është nivelli olimpik, si për gjithë sport tjetër, ti mund bësh edhe kampion botë edhe gjitha, mirë po nivelli olimpik konsiderot kulminacioni i këti sporti edhe i shumë sporteve tjera. A ime të vetëdishëm kështu që ka rritë Majlinda, se ne si popull dim me qenë ofër kër është sukses edhe pastaj... Kemë probleme me memorien, kështu, përgjësi? Unë mendoj se brenda kushteve dhe mundësive është duke ju dhonë respekti edhe...